ku janë. Do të normale mo. Dëshmuan me lojë edhe. Jo, ju ju të shpëtoj unë. Po. Mua me ata që të dalin në zarf të zi. Shpëtoj unë. Dalin në zarf të zi. Jo për të Unë dal në zarf të zi. Kemi thënë se interpretoj që do të të shpëtonte vetë, tha na na sugjeroi një. Gjëja Se ti e ke sherrin, unë tani za hiq. Ti mund ta ndaj. Eugenit i ndodhi, Eugenit i ndodhi natyrshëm ai konflikt me atë kur ishte prezentuar, ishte ishte lidhje fare me këtë. Kuptoj, po. Sipas Eugenit, unë kishte një propozim që që njëri të rrinte i pastër, Eugeni me ty të ziheshit me Mateo, Mateo të dilte dhe ne të tre të rrinim në shtëpi nëpërmjet Eugenit. Unë jam me patjetër, patjetër, O, çuna, o, Eugen. Unë s'e kam frikën nominimin. Ajo goca. Unë edhe po dola nuk u mbas gjë. Ajo vajza. Ajo vajza. Kjo vajzë këtu është Kam urbani. as muhabet as gjë gjë. Bravo, e Kjo tha. vajzën ti e ke sakrifikuar se 3 ditë që ke qenë ti në akuarium, kjo ka shkëlqyer në shtëpi sa e mirë ka qenë. Vjen ti, e fut kështu skutave në përcepa dhe bën intrigë. Unë e futa Edhe skut. ndryshon fjalën. Unë unë të futa aty në skut. Po, më më Dhe në pse ta këtu. Jo, Në bised e kam nuk e kam për skutën, shiko se shmanget. Vazhdo, vazhdo. Jemi në rregull, kush po ikën debatit? Jemi në rregull. Jemi në rregull. Lorena. Pse nuk rritës sqarohet deri në fund? Vjen një sekond. Pse nuk rritës sqarohet deri në fund? Lorena, se O Lore, më fal o zemra, po donim, nuk e kisha me qëllim të mbyllet deri ty, po donim të sqaronim këtë gjë, unë, kjo dhe ai. Ai nga që s'përballet do të futi këta, se priste se mos ky do i thoshte ndonjë gjë në favor të atij. Nuk fare.